po mendoj se ne reagimet institucionale i kemi shumë të vonuara. Për arsye se shumë qeveria, edhe qeveritë e kaluara janë marrë me politikë, nuk janë marrë me ekonomi. Edhe kur na vijnë këto raste, atëherë neve na gjejnë me nihuti dhe nuk dimë çka të bëjmë fillimisht. Edhe me të vërtetë nuk ka çka të bëjë qeveria fillimisht tani. Mirë, po duhet ta bëjnë një planifikim afatgjatë së bashku me të gjithë faktorët relevante, me të gjitha institucionet tjera, jo vetëm si qeveri e politikës, domethënë, po të inkorporohen edhe universitetet edhe të gjithë, edhe ta ndryshojnë sistemin tatimor në vend, ta bëjnë konform sistemit evropian, që kompanitë në mesveti të mos bëjnë qarkullime të mallit me tatim. Ceki profesoresha pak më parë, se çmimi nuk ndryshohet, normal nuk ndryshohet, për arsye se ne qarkullimin e brendshëm brenda për brenda të Kosovës e kemi me tatim. Dhe në qoftë se sot ulet tatimi nuk ndikon, se tatimi vetëm i është paguar avans qeverisë. Por në qoftë se ne do të bënim qarkullimin e brendshëm sikur që është në Evropë, pa tatim, atëherë tatimi do të paguhet nga vlerësi final, nga qytetari që merr artikullin, dhe atëherë do të kishte ndryshim çmim më një herë. A ka kështërdërim të tregtarëve të... Kur jemi të institucionet që përmendi biznismeni, vetëm të eshta me cek që fillimisht kuadrë të Ministrisë të Tregtisë ekziston inspektorati tregut, i cili do më thonë ka mundësi me dalë, me hetu... Po e që, një që ka shumë pak inspektor. Ka shumë pak inspektor, me gjitha të do më thonë ekziston një loj institucioni branda, industrisë tregtisë, edhe pse ministri atashme na ka siguru, risiguru që kemi rezervat mjaftushme, s'ka arsye për panik. Mirë po, edhe këtu mendoj që ka nevoj për pak ma shumë transparencë nga ana e institucioneve me na tregu sa kemi rezerva, për sa zgjasin, edhe ato kontratat me shtetet mike... Kanë treguar, deri në 6 muaj. Deri në 6 muaj, mirë po, edhe kontratat tjera, ne duhet me ditë për shkak se këto sigurime për mes deklaratave, ne po e shohim që s'kan pas efekt. Më thonë, populata është në panikë. Autoritetin e konkurencës, i cili ka autoritet ligjor me dalë, me inspektu, me au karku pasyrat financiare, bizneseve, me pa qmimin e furnizimit, qmimin e shqitjes, ato mundet me dalë edhe pa paralajmërim. S'kemi bërtë. Do më thonë, tash është topit e parlamentit, cili duhet me votu, në mendoj me emergjencë, jo në bazë të rendit të pikave të ditës, për shkak se kemi një situatë emergjence edhe paniku. Duhet këtë sa nëse është zakonshme të kuvendit? Unë mendoj që po, për shkak se kjo është një pikë që duhet mjë dhonë prioritet, për shkak se këtë hendekun institucional janë duke e shfrytzu me të madhe supermarketet me përfitu në kurrisë të konsumatorve dhe ata cilve konsumator, konsumatorve që i kanë të ardhurat më të ulta, për shkak se një konsumator i klasës mesme, ai nuk e ndjen çmimin e vajit për shkak se ai tashmë konsumon vaj ulliri. Ai nuk e ndjen çmimin e bukës për shkak se ai tashmë konsumon bukë të zezë integrale që kushton 1 euro 80 cent. Domethënë, duhet me ndërmarr masa për me mbrojt shtresën më të cënueshme me të ardhurat më të ulta të populatës. Po, zotë Piraj, apo keq përdorin bizneset me çmimin e produkteve, nga se sot, vetëm sot kemi parë që ka pas rritje drastike të çmimit të 1 litër vaj ka kushtuar 3,49 euro. Normal që po keq përdoret, edhe është fatkeqësi shumë mirë profesoresha e ceki se shtresa më e rrezikuar ajo po preket, domethënë shtresa e mesme dhe shtresa e pasur nuk po preken, kurse ata që janë në gjendje më të keqe ekonomike ata po preken dhe nuk do duhet të ndodhin këto gjëra, edhe sikur të shitej sasia e vajt, cilën e kanë në dispozicion, nuk duhet ta shfrytëzojnë për përfitime marramendse, edhe mendoj se me të vërtetë jemi të vonuar sa i përket inspektimit, sa i përket agjencisë së konkurrencës që profesoresha e ceki pak më parë, dhe do duhej të bëhet, domethënë, një seancë urgjente, jashtëzakonshme, dhe të miratohet autoriteti, domethënë, të kompletohet autoriteti konkurrencës dhe ta zbatojë ligjin. Dhe normal që nuk duhet pritet që momentin e fundit të rritet të shtohet numri inspektorëve. Ka pas mjaft kohë, mjaft afat që numri inspektorëve të shtohet, kontrollohet. Ne kemi problem edhe me kontrollin e flamujve, domethënë tek çmimet tek artikujt, po për ardhen e produkteve. Edhe kemi ngritë këtë çështje disa herë, shumë markete në produkte, sidomos me përardhje nga Serbia vendosin flamuj të Kosovës, të Maqedonisë ose të Evropës, ashtu që ato produkte të Serbisë ti shesin në markete. Kemi ngritë këtë çështje shumë herë, mirë, po ka anomalinë tregu jashtëzakonisht shumë. Po tani duhet